Ndërsa policia ka rëthuar këzaza 12 dhe 13 në lejsh, persona ente të pa identifikuar ka njësër heqë në listave të zedhësve që janë vendosër në vend votimet e përsektuara për zedhët e 30 qëshorit nga mazhëranca. Me këto levizje pa e lemrojnë veprime dhe nga opozitarët të lejshës për të blokuar zedhët vendore të 30 qëshorit pas gjekretimit të datës e zedhëve nga nga presidentit të Republikës. Burime pranë Këzazës nëmër 13 që ndollet në palestrën e gjimnazit të dajet lejsh me dje se ka patur heqet e lisave të zgjedhësve, ndërsa komisioni po punon për rivendosjen e tyre, duke kërkuar nga policia e shtetit edhe ndjekje penale të personave përgjegjës. Bashkia Lezhës dërgoi para disa ditësh policinë bashkiake për të verifikuar zbatimin e urdhrit të bashkisë për lirimin e ambienteve ku janë vendosur dy gazazët, por u penguan në ushtrimin e detyrës nga policia e shtetit. Kjo e fundit ka marrë në rruetje me forca ashtes të dy këzazë të lejshës. Burime pranë opozites në lejshë kanë bërë me dhije se do të ketë të tjera veprime për të blokuar si pas tyre farsën e 30 qëshorit, duke siguruar se në as një ras nuk do të, të ketë votime, ndërsa u kanë kërkuar qëtetarve që të reflektojnë da një mazhorance që gjë ditë me shumë faktot se është inkriminuar nkriminuar dhe bashqeverisëse me oligarget dhe krimin organizuar.